Kandidatura që u ka dërguar me dekret presidentin Ilçani për anëtar të gjykatës së lartë u pëlqejnë edhe deputetëve të mazhorancës. Vlerësimin për Elona Stavrin dhe Sokol Ngresin nuk nguruan ta shprehin publikisht. Vërtet është për të veçuar se po shohim programin e tyre, ata vijnë nga një karrierë shumë e mirë. Problemin janë të detyruar të pranojnë, nuk e kanë me kandidatët, por me presidentin e Republikës. Problemi është ky që ne nuk kemi problem me personalitetet që do të vinë. Ne kemi problem me procedurën e mënyrës se si presidenti e zgjidh problemin e dërgimit të kandidatëve këtu. Kreu i shtetit i ka konsultuar grupet parlamentare të mazhorancës, por shumica kërkon që Nishani të ishte dakordsuar me ta për emrat. Si keni pranuar ju, tjeni pranë këtij komisioni në një proces të korruptuar politikisht, në temë të korruptuar politikisht nga presidenti i Republikës, pasi kandidatura e rrëzuara deri tani nga ky komision, ka qenë kandidatura që janë goditur, pasi presidenti i Republikës nuk ka pranuar që të ketë një konsult me mazhorancën. Rrëzimi për të tretën herë i dekreteve presidenciale është i sigurt, gjë që bën Spartak Brahon të kundërshtojë. Me këtë president mos prisni që të zbatohet kushtetuta dhe ligji. Problemi është që ne kemi rënë kurthin e tij. Ai dërgo, ne rrëzo. Ai dërgo, ne rrëzo. Dhe çfarë po rrëzojmë? Po rrëzojmë në tre rastet njerëz apo kandidatura me integritet të lartë profesional. Moral dhe të gjithanshëm. Tani që ti se mu këtia Ngresit, ne rëzëm kandidaturën e Ngresit, unë s'kisha pa në njëherë diplom me të radhjeta. Unë nuk endaj furën nga produkti saj. Sepse kam një pikpami e tjetër, nuk kam pikpami që buk pjekës i është buri keq, dhe buka që delë është e mirë. I bëjthirje kryetarit mazhorancës, rishikoj pozicionin e tij në këto çështje. Në qoftë se ka piketuar në njëri tjetër që duhet vi domosdo këtu të na thot vemi t'ja themi Nishanit, ore sill atë që doni ju, që ta mbyllim këtë komedi, kjo është komedi e tëra, më vjen shumë keq sot i çafa, që ne po rrëzojmë kandidatura me integritet profesional. Dekreti presidencial me kandidaturën e Elona Stavrit u rrëzua nga të gjithë deputetët, ndërsa ai me emrin e Sokol Ngresit mori të vetmen vot pro nga deputeti Spartak Brau. Ngresi, kush është dakord me propozimin e relatorit? Kundra? Abstenime? Vetëm një kundra, zoti Brau, asnjë abstenim, miratohet. Faleminderit, e mbyllim këtu.